pe të ketë një reflektim në qasin e saj? Unë jam shprehur pas aty vendimi që drejtësia është bërë zero. E kemi bërë si pas teori zero dhe drejtësin. Sepse ne lexojmë të njëjtin kod. E ti si gjyqtar, edhe ti si prokuror, dhe unë si avokat, të njëjtin kod. E interpretojnë ndryshe? Dhe unë po them që ky nen dhe ky nen, e përkatësisht, neni 401.A.B.C e ndalojnë këtë. Si më thuaj ku e lejojnë? Këtu jemi lejim, ndalim. Këto janë ndaluse, sepse vepra dhe ishtë veshur kostum politik, ka karakter politik. Dhe kodi procedurës penale, tonë, e ndalon, po këshu kur ka përbindje politike, për shkele drejta themelore të njëriut, e ndalon. Po këshu kur kodi penal nuk e parashikon të vepër penale, si mundet se ka reciprocitet të përgjishtetë. Bëm një dhe prejtë e karakteri politik. Nuk e diri nëse kemi zotin Goçaj, më njofto pas pak regjia. Çështja është, e lëm për një moment gjykatën shqiptare, nga informacionet dhe nga eksperienca juaj, të paktën për dikë që nuk e njeh sistemin nga brenda, mendon se gjykatat kanë një karakter më të shprehur nacionalist dhe etnocentrik, se për shembull një gjykatë huaj mund ta keq trajtojë një shqiptar, një gjykatë greke, një gjykatë gjermane, një franceze, ama se shqiptar edhe e kuptojmë këtë pjesë, edhe mund ta mirë kuptojmë. Në rastin e gjykatave tona, Si qëndron ky krahasim me gjykata të tjera? A janë ato vërtet siç i mendojmë me një karakter më nacionalist dhe sovranist, qoftë edhe për arrogancën e togës që veshin? Janë shumë në dallim nga ne. Neve në mënyrë i binemi në mënyrë servile arrogancës së tuaj. Duke thënë yes, yes, yes. Nuk mundet. Ata kanë dignitetin e vetvetes, e shtetit tyre, e kombit tyre. Dhe për këtë arsye, ekstradimi si normë juridike ndërkombëtare është e mirë respektuar dhe shumë e kujdesshme për t'u parë dhe për t'u zbatuar. Se kemi parë vendimi që nuk në ekstradon shqiptarë. Nuk e ekstradon ai, sepse mjafton e pengon ligji ose pikpyetja për jetën e tjetrit. Dhe para gjykimit të procesit. Pse? Erdhën një seancë më parë, erdhi një prokuror i Hagës dhe unë e kërkova në seancë, kush jeni ju? Çfarë aturi ta gërkeni që të vini në këtë gjykatë, kur baba dhe nana nuk lejohen, ose media jonë nuk lejohet, në procesi o është i hapur, o është i mbyllur. Dy gjëra ka. Kur është i hapur, është për gjithë. Nuk ka specifik. Jo, ne nuk mund të identifikohemi qa emër kemi, thotë prekurori. Atëre, unë i dojtoha, si mi këpritës mundurish, në kjo se gjykata e shmonë kështu, po në shqiptar do të të gjim emër. Ty dhe të tjerëve, dojë bëjmë një pyetje. Për kë punoni ju? Se nuk ka shansë që ti të ma paraqitë si kriminal lufte, një njëri që shkruan dhe shtypi është i lirë, kushtetuta e mbronë, konventat e mbrojnë. Krim lufte në 2023. Në 2023. Për një opinion, të kesh kompetencë ti, edhe herën e dytë kur erën, herën e dy, edhe me një bodyguard. E shikon të bodyguardi dritanin si ujku viktimën. Merë me mënë në prani tonë, merë me mënë se që dashuri në thonjë dha, do mikpritet një njeri që thot të vërtetën për atë që di, që beson dhe investigon. Dhe që ka parë edhe me sutetin, sepse ka që në dhe pjesë. Atëre me mënë se çfarë siguri